kjo ka ndodhë, patmirësisht tash shihet një komunikim i ngushtë mes edhe qeverisë edhe opozitës me Shaban, po kjo ka ndodhë. Në Shtetet Bashkuara të Amerikës, respektivisht në New York, kam qëndruar në selinë e Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Atje ka qenë një sesion i përbashkët me Këshillin e Evropës. Ndoshta është, nuk di, ndoshta mund të jetë prezentimi i parë i një antarit të delegacionit të Asamblisë Parlamentare të Shtetit Evropës në OKB. Kem pas shumë probleme me marë aksesin, qasjen e nga përshkak se na pengoj ke Rusia, Serbia për me marë. Mirë po, unë jam në komitetin që është komiteti për barazi dhe jo diskriminim, dar cu argumenti unë këtë rast edhe i në kryetares Bogujevci ka qenë, si është në mundër mos me qenë, mos me pas akses me hy dikush që është në një komision të Këshillit të Evropës për barazi. Atje kam pas një prezentim rrëth qështjës e Kosovës dhe pastaj ajo që kam bërë, kam pas disa takime në OKB, pastaj në New York me shqiptar amerikan, ajo që mund të them është se është tepër me rëndësi që sa ma shumë të ketë prezencë të Kosovës në SBA, për shkak se sa ma shumë që jemi prezent në SBA, e forcojmë tregimin, e tregimi ynë është një tregimi sukses shumë, dhe nuk e lajmë Serbinë dhe armisë të Kosovës me e bo tregimin për ne. Si që një Kosova në SBA është ishim edhe në vizite në Washington. Shihet si një, fillimisht një vend mik, një popull mik, një popull që ka luftu për liri dhe një popull i cili me të vërtet në gjitha aspektet është në vi me Shqipërin. Pra Kosova është një vend që e sheh marrëdhënien me Amerikën afatgjate, strategjike dhe të përjetëshme. Edhe në këto vija dhe mund ata e njojnë. Me gjithat, tani e shos se për shkak të situatës geopolitike, lufta në Ukrajinë, ndikimi e Rusë në Ballkanin Perëndimor, janë shumë të interesuar që ta mbështesin këtë marrëveshje. Janë të bindën që marrëveshja, plani franko-gjerman, marrëveshja e BE-s dhe amerikanëve për Kosovën i jep një shtytje të madhe të Kosovës dhe e rifaktorizon në rrafshin ndërkombëtar, kryesisht në organizata ndërkombëtare.